Kreu i PD-s Ali Berisha, fjalimin e mbajtur në tubimin e mbrëmshëm, e ka hapur me rezultatin e zgjedhjeve të 4 kushtit në Himar, ku kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë Petro Gjikuria humbi përballë atij socialist Vangjel Tavo. Berisha e ka konsideruar si një farsë të shëmtuar zgjedhore, teksa sipas tij Edi Rama shpalosi të gjithë mekanizmat e ekzekutimit të votës pa votuar, pa rënë në kuti lideri i opozitës. Deklarojnë se zgjedhjet në Himar duhet jenë provat e fundit për ta, pasi sipas tij me Edi Ramën nuk ka dhe nuk mund të ketë kurrë zgjedhje të lira. Berisha i bëri thirrje opozitës që të bashkohet në kryengritje të fuqishme paqësore për realizimin e qeverisë teknike, zgjedhjeve të lira fitore së opozitës. Sipas liderit demokrat, liria në pushim nuk fitohet kurrë me fjalë dhe fjalime, përveç se me zemrim, me revoltë të pandalshme, me sakrifica gjerë në fitore.